Atëherë, zotëri Rustemi Bodi organizon zgjedhjen në Nim të Dek. A ka filluar procesi dhe sa pritet të zgjatë këtë proces? Po, është e vërtet se kemi filluar procesin e zgjedhjeve brenda partijake të degve në disa deg të Bashkimit Demokratik për Integrim. Nga kongresi i fundit i Bashkimit Demokratik për Integrim, ne si parti politike kemi filluar në një proces tjetër të votimi dhe të zgjedhjeve të organeve mbrenda për mbrenda Bashkimit Demokratik për Integrim, që është nga parimi një antar, një vot. Në kongresin e fundit u zgjodh edhe Komisioni Qendror Zgjedhor nga kongresi, ku përbohet prej 7 antarve nga kryetari dhe 6 antarët, dhe nga i procesi kur u morë vendim në parti që të kemi zgjedhje në disa deg, ne kemi filluar procesin e zgjedhjeve në këto deg. Tani për tani kemi formuar komisionet komunale të këtyre degve, zgjedhore të këtyre degve, që pastaj ato të formojmë edhe komisionet zgjedhore në të gjitha këshillat vendore. Dhe njëkohësisht kemi filluar edhe procesin që është procesi antarësimit, riantarësimit, rifreskimit të antarësisë, pasi që çdo kush, çdo qytetar i Republikës së Maqedonisë së Veriut mund të bëhet antar i Bashkimit Demokratik për Integrim, që e pranon statutin e partisë dhe politikat e Bashkimit Demokratik për Integrim. Prandaj, Bashkimi Demokratik për Integrim është subjekt politik i hapur dhe është në tërkohën e saj bën edhe antarësimet në Bashkimin Demokratik për Integrim. Nga procesi i hapjes së zgjedhjeve të këtyre degve, ne si Komision Komunal kemi bën edhe platformën elektronike regjistrim.mk, në të cilën çdo kush ka mundësi që të bëhet antar i Bashkimit Demokratik për Integrim, por njëkohësisht edhe në përmjet të degve dhe këshillave vendor, edhe në formë të letrës, do njëri mund të bëhet edhe antar i Bashkimit Demokratik për Integrim për një periudhë të caktuar derisa të mbyllet ky procesi para zgjedhjeve në këto deg. Zgjedhjet zhvillohen në të gjitha degët e pologut. Kush janë favoritët në Tetov dhe Kosovë? Ne jemi në procesin në të cilën tani për tani bëjmë antarësimin dhe pasi mbylljes së të këtij procesi do të fillojë edhe procesi i kandidimit. Nuk kemi oficialisht asnjë kandidat, pasi që nuk kemi kandidat aktual. Mbas procesit mbylljes së këtij procesi do të kemi edhe kandidatët dhe mbas të sirave do të kemi edhe zgjedhje, pasi që zgjedhje do të jenë përveç për kryetarin e degës një antar një votë, do të kemi edhe zgjedhjen e kryesisë së degës, zgjedhjen e kryetarit të këshillit vendor dhe kryesisë së këshillit vendor në parimin një antar një votë. Për degën e Tetovës dhe Kosovarit në media janë lakuar emrat e Faton Ahmetit dhe Valdet Xhaferit. A mund të jenë këto drejtuesit e këtyre degëve? Dhe më thonë, gjithë antar i BDI-s mund të parashkryshtroj edhe kërkesat për të qenë kandidat, mirë po se kush do të jetë kandidat dhe kush do të jetë kandidat dhe kush do të jetë kryetar i këtyre degëve në Bashkimin Demokratik për Integrim, do të shifet nga përfundimi i zgjedhjeve që do të organizohen në këto degë. A ka përplasje brenda partisë për këtë proces? Tash për tash nuk kemi asnjë përplasje brenda partisë, kemi një atmosferë jashtëzakonisht shumë të mirë, një atmosferë në të cilën kemi edhe nga informacionet që vijnë edhe nga kryetarët e komisioneve komunale, por edhe nga regjistrimi i platformës, kemi mjaft të interesuar për antarësimin në Bashkimin Demokratik për Integrim, kemi një atmosferë jashtëzakonisht shumë të mirë dhe një atmosferë garuese brenda për brenda Bashkimit Demokratik për Integrim. Cilat janë pritjet e BDI-s nga ky proces? Nga ky proces BDI-a pret që BDI-a të jetë parti edhe më fuqishme, të jetë parti që do të hapet dhe të kemi edhe antarësime dhe regjistrime të reja, të cilat do të kenë mundësi që të kontribuojnë në politikat e ardhshme që do dalin nga Bashkimi Demokratik për Integrim, dhe në këto zgjedhje të cilat do të jenë shumë demokratike, do të kemi edhe degë shumë të konsoliduara dhe kryetar të degëve të cilat do të mund të udhëheqin me këto degë dhe njëkohësisht edhe të ndihmojnë në politikat e Bashkimit Demokratik për Integrim. Faleminderit. Faleminderit.